Kur kanë kaluar më shumë se 5 muaj nga ekzekutimi i Gentia Mbetjes në oburin e vilës së tij në fshatin Larush këtë fushë-shkrujes, policia ka identifikuar një nga autorët e krimit. Mësohet se bëhet fjalë për Flodian Plakun nga Vlora, i cili dyshohet se është një nga ekzekutorët i shpallur në kërkim ndërkombëtar. 41 vjeçari nga Vlora mbante edhe dy emra të tjerë, Manu dhe Seriani, por njihej edhe me pseudonimin Pole Qorri. Nga hetimet dyshohet se eliminimi i Mbetjes është bërë me porosi, ndërsa ekzekutorët kanë qenë vrasës me pagesë. Mësohet gjithashtu se policia e Vlorës ka bërë kontrole në disa vende, përfshirë edhe banesën e Flodian Plakut. Po ashtu, policia thot se kanë ushtruar kontroll në ambientet e një agjencie udhëtimesh në qytetin e Lezhës, ku janë administruar pajisje elektronike dhe dokumente me vlerë për hetimin, por i kërkuari nuk është gjendur ende. Dyshimet janë se ky person ndodhet jashtë territorit të Shqipërisë, por nuk ndodhet në Dubai. Flodian Plaku dyshohet se është pjesë e grupeve kriminale të Vlorës. Në total kanë qenë 3 persona që kanë marrë pjesë në ekzekutimin brenda në serën e shtëpisë private të Gentian Mbetjes, por deri në këtë fazë vetëm njëri është arritur të identifikohet. Ndërsa më datë 19 mars janë arrestuar dhe vonbahen në burg Ilir Beqaraj, alias Brahimi, alias Mançellari dhe Edison Haxhiu, të dy të dyshuar si personat që kanë transportuar me mjetin golf autorët e krimit të rënd në 15 mars në Larush këtë fushë-shkrujes. Për Ilir Beqarajn, prokuroria ka shtuar edhe akuzën e vrasjes me paramendim. Ngjarja e rënd ku mbeti i vrar Gentian Mbetja ndodhi më 15 mars të këtij viti, brenda rrethimit të oborit të banesës së tij në fshatin Larush këtë fushë-shkrujes.